Ministri i mbrojtjes Ejup Macedonci dhe ai i punëve të brendshme Gjelal Sveçla janë ftuar para komisionit për çështje të sigurisë dhe mbrojtjes për raportim. Antari i këtij komisioni nga radhët e LDK-s, Anton Quni, propozoi që Macedonci të raportoj lidhur me shërbimet e ushqimit dhe largimin e ushtarëve të FSK-s. Lidhe me këto dy tema, ne me pas në bashkëbisedim vetë ministrin e mbrojtjes. Mendoj që duhet me dhanë urgjens kësaj çështje, të shohim sa janë të qëndrueshme, sa janë të sakta këto informata që po dalin në media. Nëse janë, ku është përgjegjësia, edhe si mendon Ministria e Mbrojtjes mi adresu këtë temë. Edhe unë pajtoj me diskutimin e kolegut, më thonë edhe për mënyrën si ju qasë mjaftë profesionale, pa i dhonë kur farë gjurimi, kur farë drejtimi, edhe unë në pajtoj me propozimin që ta kemi ministrin në raportim. Mendoj se kroaz ministrit mbrojtës, duhet edhe ministri i punëve të brendshme, ose niveli menageriali i policisë, lidhur me fenomenin e trafikimit në paratëfaruar në Brnjakës. Në mbledhjen e komisionit për çështje të sigurisë dhe mbrojtjes, u votua unanimisht ndryshimi dhe plotësimi i ligjit për dërgimin e forcës së sigurisë së Kosovës jashtë vendit.